mundi kërken një mik dhe do t'jeti poharushëm për shdo t'i fosë shkodran. Mundi s'ka ditë kur një jetën e ti me thonë jo. Për shdo gjo mundi ja kushtoj vlaznis. Shumë si ajtë do t'mer një rrugën e di për me dash t'ekipin pa kushte me shpirt si që ka dhe ashtaj. Për e u taktura vlaznia është praktisë nga t'i fosët, por jëm nga mundi. Mundi se ka praktisë kur. Në moment e fështia të mira ke pas prind shkote të në Gjirokastre. Me fështirësi që si kanë kënë atë kohë në autështasë, është dhe gja, mundin e ke pasë në qëtë stadium. Ashtë i pa vdekë shumë mes nesh. Si do jetë stadiumi pa mundin? Besoj se do t'i mungojnë shumë atë bandereula stadiumit. Jërë sakoni shumë. Për shpresojmë, dalin një mund tjetër, pse jo, maj mirë, ta bojnë atë punë, për mundi ka kënë imagjishëm, qëtë aspekt për me ilon pështeti vlasnis. Mundi se ka pa kur neshe. Në shpinë e ka një kneshen, vetëm duar të roket vlasni, vlasni. Jeta ti ka kanë çdo gjë e lidhur me vllaznin. Çka kujton ndaj moment vështirë? Stadiumi kryesisht jashtë Shkodrës në ato vite. Vështira kur keni u kthu jashtë. Në moment që të pamë kujtesë. Shumë vështira. Një histori që të pamë kujtesë. Po kena pa shumë historina, kena kanë lushnje, kena kanë nëpër stadiume si mundi ka përfunduar polici. S'ka ditë për se çfarë ashtu u bash dot me ditë kur kena shkuar me marr komisariat thotë sa u doneshja. Kan kanë shumë thë, nuk mund përshkruan thënë janë me mia. Ashtë një shembull që duhet ndjekur për të qenë si mundi një tifoz i vllaznisë? Presoj shumë që të ndjeket, sepse Shkodrës nuk i mungojnë njerëz të mirë, por duhet me pas më shumë vullnet për me bëj gjëra më të mira. Por shpresojmë të linin këto njerëz si mundi.